Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Pas largimit nga një format televiziv për shkak të dhunës ndaj një konkurrenti tjetër, Kevina kthella u zhduk nga rrjetet sociale. Së fundmi ajo ka reaguar ashpër për herë të parë pas kaq kohësh, ku me anë të një statusi në rrjetet sociale, ka shprehur se për të u bë më mirë që doli nga ajo çmendin. Në fakt shpulla ime mbështolli me mjekull rrenën e shekullit, e që u shndëruan në lojë, ndërsa shpulla ime u qikua si të ishte bomba e Hiroshimës, ka shkruar ajo ndër të tjera.